Malizi i dërgon trupat e ushtrisë në kufi me Shqipërinë. Ajo që ishte konsideruar si vendosje e një gardi mes dy vendeve ndodhi. Malizi ka dërguar trupat ushtarake në kufirin me Shqipërinë për të parandaluar fluksin e migrantëve nga lindja e mesme dhe Afrika e Veriut. Trupat malazeze do të përdoren nga sot për të kontrolluar rajonin kufitar dhe kufirin shtetror me Republikën e Shqipërisë pranë pikës doganore të Bozaj. Siguria kufitare do të sigurohet nga patrulla të përbashkëta të policisë dhe forcave të armatosura që do të parandalojnë kalimet e paligjshme drejt Malit të Zi, si dhe veprimtaritë të tjera të paligjshme në rajonin kufitar, thuhet në njoftimin e Ministrisë Malazeze të Mbrojtjes. Në muajin maj, autoritetet malazeze paralajmëruan se do të ndërtonin një gard në kufirin me Shqipërinë, pikërisht për të parandaluar kalimin e refugjatëve që vijnë nga lindja e mesme. Por ndërtimi i gardit u anashkalua si opsion dhe u vendos dërgimi në kufi trupave ushtarake. Në Kori, kryeministri hungarez Viktor Orban i ofroi homologut të tij malazez ndihmë për të përballuar krizën e migracionit. Sipas Orban, Malizi në këtë mënyrë do të mbrojë jo vetëm territorin e vet, por edhe të Hungarisë dhe të gjithë Bashkimit Evropian. Refugjatët e lindjes së mesme dhe Afrikës Veriore për të shkuar drejt vendeve perëndimore të BE-s kanë gjetur një rrugë të re, duke kaluar përmes Shqipërisë, Malit të Zi dhe Bosnjë-Hercegovinës.